Prit, mo, prit, prit të bëj zvarrë me Julin. Po mirë, mo, Juli kam që më shumë gjatë se ka sy të kaltra, ç'do bëjmë. E do me thënë se vjeta tani i ka ngjyrë mjalti. Kam çfarë bëj. Xhemi, Ajo që këndo, i këndova po flet andej. Kam shkruar Ne, ne, ne. net para se ty ja atë. Ne, ora është 7 e mëngjesit, kam qenë zgjuar. Kemi rënë të urinë drejt. Do të them tekstin. Se jam shumë keq, jam miku komplet. Ne e dim që keni ardhë të ngrënë, mo, po hanin që nga këto tona. Me ç'na u gjet. Prisha më buxhetin ore. Jo, nuk e di pse nuk e prisha më shumë. Iku Sniçi, Se prap. që kur e prisha më buxhetin, filloi buxheti të Iku bëmë Sniçi, se lek. s'dihet mirë. Nuk Edhe dihet pastaj se prisha thot më, se desha lekë. Iku se tha, ata në gazetar, ta do më pyesin, nuk s'di Jere përgjigjen, prisha unë bëj këta u bën keq varë vlla. Po, po, të betohem. A thash këndoja se a thash më Të vë syze të shoh me vinën. Fillo. Okej. E pa shpirt me ty, a me veten Koha do Tregoj të vërtetën, e kur nata të bëhet e vështirë, prap zemra ime do të lutet të jesh mirë, të zgjodh aty para vetes sime, e di nuk dua më të bëj gabime, po kur nata të bëhet e vështirë, prap zemra ime do të lutet të jesh mirë. Bravo, Egli. Faleminderit shumë. Më sa të jam shumë emocionuar. Ma kërkoj mirë. Nuk i dorëzoje. I dorëzova, po. Jo, jo, po dorëzove, shkoj fjala erdhi, Po i jepja. dorëzova, po ka tjera. Ja shpenzimet i llogarisë këtu i mbaj unë. Tani më vjen keq tani. Unë jam i përgatitur për zarfin e zi. Asnjëherë, asnjëherë. Ç'do më? Jo, jo, ja. Ja. Atëre, Jo. do të tregojmë që ka bukë shtëpia. Prit atje, rja. Jo. Thjesht sa më ju bë gojën lëng. Ju që s'keni pa lekë. Po këta s'kan pa fare. Po jo, Marin, unë vini ja prapë. Kaq ishte. ja bëjmë bashkë vojo deri këtu ja. Aty mra tensioni. Aty mra realisht tensioni. Se është Suksese E bëjmë aleancën. Faleminderit shumë, shumë faleminderit.